Nëse ide u shkruaj, skenari faktikisht është shkruajtur gjithë sezoni, janë shkruajtur 12 pjesë. Ah, është gati domethënë. Është gati. Ne jemi gati momentin që fillojmë dhe nuk ndalojmë më, e kupton? Po ndërkohë me xhirimet ku jeni? Domethënë prokurori ka mbaruar i pari. I pari ka mbaruar. Ka titullin edhe një herë i parë, nën titullin. Nën titulli e ka faktikisht familja. Familja, nën titulli serisë së parë le të themi. Po seritë të tjera? Seritë të tjera pastaj shikoj, në çdo episod neve do sillim një star në Shqipëri. Domethënë, gati çdo muaj që do bëjmë një episod, do të ketë një star. A, pra për ta kuptuar se ne kur themi seri, jemi mësuar që fillon një ngjarje në fillim dhe mbaron në fund të serisë së 10. Atëherë ky është një film brenda filmit, pra çdo seri funksionon si film vetë. Pra ka një subjekt, ka një ngjarje, ka një zhvillim. Mund të ketë të njëjtët aktorë, personazhe, linja kryesore e tyre dhe hyn e dalin role episodik të tjera, apo jo, në varësi të serisë. Jo. Nuk është kështu? Shiko, kjo është diçka shumë e madhe ky projekt. Po. Është projektuar për 5 vjet. Jam 5 sezone nga 12 seri, ku është matematikën. Serial atër tipik Netflixi, tipik, që duhet shkoni atje me për tjetër. Po, ata do vinë, me sa dyun, ata do vinë natën e premierës, do jetë dikush nga Netflix, edhe do shikoj reagimi që do ketë filmi në audiencën shqiptare. Edhe kjo do tjetë një ndër vendimarit, kupton, një ndër ato që do ndikojnë në vendimarit. Kështu që, këto personazhe... Me xhirimet, po, me xhirimet pra keni... Po, personazhe se thjesht ta sqaroj këtë punën e asaj. Për shembull, tani flet prokurori, ky që është roli i prokurorit. Ai hyn del, janë intrigë, është intrigë pa parë. E kupton? Nuk është se dalin hyn personazhe të reja, po janë rolet kryesore janë gjithmonë aty. Po. Kuptohet, her pas here ndonjëri. Po, është qartë, shumë e qartë. E kupton, po janë të gjitha të lidhura bashkë. Deri në episodin, deri në sezonin e fundit. Deri në fund. Është xhiruar pra vetëm i pari? Është xhiruar i pari, janë bër audicione, janë bër përgatitjet për tjerat, lokacionet e gjitha. Tash jo të gjitha, sepse shiko, me këtë serial ne filmojmë gjithë botën. Për shembull, pjesa e dytë kemi një javë xhirim në Londër. Kemi në Rom, kemi Milano, kemi Gjermani, në Angli, New York, Kolombia, Venezuela, në Meksik, kudo që ka shqiptar, kudo që ka paradhe trouble, që i thonë. Dhe për aktorët shqiptar, është një mundësi fantastike kjo, një mundësi totalisht ndryshe dhe e re.